Kjo trokitje është zhimi i parë në qafën e pazarit, zonë e cila si vetë Gjirokastra, simbol kagurin. Ky është Ermal Makri. Zanatin e ka trashëguar nga baba i tij, mjeshtri Muhedin Makri, i cili ndëroi jetë pak vite më parë. Profesori tim i madh ka qenë baba i tij, mjeshtri Muhedin Makri. Do e hën, unë eci drejt në gjurmët e tia dhe në stilin e tij të punës. Për herë të parë, dalte në mojë në dorë në moshën 16 vjeçare. Vite në emigracion i shërbyen për perfekcionimin e punimeve të tij. Këtë mos e kam zëdhe dora për pikturë. Dhe nda ju e vendosa që të vazhdoj rrugën e plakutit. Për në emigrim kam ikur në moshën 16 vjeçare. Nuk kam qëndruar shumë kohë atje. Po që këtë zanate kam, dhe thënë, si të talent. Dhe thënë që kam ngjarë në ana e babait. Do vullnet dhe dëshirë të madhe që ta bëshgurin që të harit të flasin. Vështirësit janë të shumta, por kjo nuk e ka penguar Ermalin të heqë dorë nga profesioni. Unë e njoh mirë këtë zanat, jo se jam 100%, se gurit nuk ke qatë i bësh me qekiqte, me skrapedo. Po që 20-30-70% do e thënë harjet në punë, se është i punë e veçantë dhe është punë e vështirë. Punimet që realizon janë të ndryshme. Simbolet që sjell në gur janë ato gjirokastrite dhe kombëtare. Më tepër kohë më han këto portretet që siç kanë bërë babain tim këtu. Këto më han më shumë kohë, se me këto dua gati 10 ditë. Dhe me 2 euro, dhe me 5 euro, dhe me 10, dhe me 25, dhe me 30, varet nga puna. Ka dhe me 100, ose portretet për shumë vend gati 250.000 lek, ose 250 euro, varet. Në atë cilë portreti që mund të bëj. I ndodhur në zemër të pazarit karakteristikë Gjirokastrës, rastësisht hasëm edhe këtë çift nga Gjermania. Ne porositëm këtë gurë me stemën e skuadrës së Frankfurtit. Një suvenir si ky nuk kemi mundur ta gjejmë në Gjermani, pasi atje nuk ka dyqane të tilla. Ermali thotë se lodhja për të realizuar këto punime është e madhe. Sezoni turistik të në Gjirokastër është i shkurtër. Ne punojmë pak korrikun dhe gushtin. Kurse këta turistët e gjithë vjetor janë shumë të pakët. Çdo bëj ju me një suvenir të vogël, 6 muaj të tëra, ose me 5-6 porosi që marë. E jeta është që ke vështi, me nuk mundet që t'i bëjmë balë. Mishtri Gjirokastrit Muhedin Makri e filloj punën në pazarin e Gjirokastrës në vitet 60. E deri në ditën e fundit të jetës së ti, a i punoj në këtë punishte të vogël. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.